Drejtoria përgjithshme e Instat Elsa Dhuli njoftoi se ecenci i popullsisë dhe banesave do të zgjasë deri më 15 nëntor. Sipas asaj, shkaqet e këtij vendimi janë rikontaktimi më shumë se 3 herë në banesat pa kontakt, refuzimet apo distancat e largëta, ndërtimet e reja dhe ato në zonat e prekura nga tërmeti që janë identifikuar gjatë punës në teren nga anketuesit e Instat. Shkaqet e këtij vendimi lidhen me rikontaktimin më shumë se 3 herë në banesat pa kontakt, refuzimet apo në distancat e largëta, si dhe me ndërtimet e reja apo edhe ato të ndërtuara në zonat e prekura nga tërmeti, të cilat janë identifikuar gjatë punës në teren të stafit të Instat. Drejtoria e Instat ftoi të gjithë qytetarët që nuk e kanë kryer censin që të bëhen pjesë e procesit, ndërkohë që për ata që refuzojnë ose japin të dhëna të rreme mund të ketë penalitete. Censi i popullsisë dhe banesave nisi më 18 shtator të këtij viti dhe parashikohet të vazhdonte për një periudhë 6 javore deri më 28 tetor 2023. Rezultatet e para të censit të popullsisë dhe banesave do të dalin në qershor të vitit 2024.